na këtë proces të shlyre se jashtëleqme të borgjeve, është rrëth 19 milion euro. Kush është dhe jona me halin që du të me uheqë pra kompaninë në institutit ta? Që nga prili i këti vitit, kemi gërkuar që të melohet Komisioni Hetimor për të tuar qështën e shlyre se borgjeve të ambalazhuz dhe të vitit. Ne, kërkojmë që nesër, pikrisht me sonës të jashtë zakonshme, ta diskutojmë të qështje në këtë proces të shlyre se jashtëleqme të borgjeve, është rrëth 19 milion euro. Kuja u përkujtoj juve dhe shqetarëve Kosovës që kompania publike pra, korporata energetike Kosovës, qarkullën dikun rrëth 150 milion euro në ditë, për shqiptu edhe pagat e kontrole. Kush është dhe jona me halin që du të me uheqë pra kompaninë energetike ta? Në biseda që kemi parë, pra dhe jona me halin në e përcaktume dhe kohën kur duhet me pasë redukimet energjisë elektrike, e kur nuk duhet me pasë redukimet energjisë elektrike.